Anis Mehmetit I është dashur shumë pak kohë që të gjejë golin e tij të parë me fanellën e Ipswichit, skuadrës së cilës ju bashkua gjatë merkatos së dimrit. Futbollisti shqiptar, si zakonisht titullar në radhët e klubit të ri, ka lënë shenjën e tij në ndeshjen në transfert ndaj Regjam, duke shënuar në minutën e 20 të sfidës golin e barazimit. Ai u tregua i aftë të gjendej në vendin e duhur në momentin e duhur për të shtyrë sferën në rrjet dhe për të barazuar shifrat. Një gol me rëndësi të madhe pasi vinte ndaj një ekipi I cili është rival në zonën play-offit të Championshipit dhe shihet si një prej atyre me pretendime të mëdha për të ngjitur në Premier League pasi sponsorizohet nga dy yjet e Hollywoodit, Ryan Reynolds dhe Rob McElhenney. Ky është goli I 9 në këtë kampionat për Mehmetin, I cili ka shënuar 8 të tjerët me fanellën e Bristolit në fazën e parë të Championshipit.